Por vitin 2019, pra nga fillimi janari dhe deri më sot, në gati 25 raste të trajtuara në reanimacione me infeksione respiratore në gjendje mesatarish të rënd, ja konstatuar rreth 8 raste virusit të gripit të H1N1 ose të gripit të derit. Nga këta 7 kanë qenë të rritur dhe një ka qenë fëmijë. Si kundër është dhe në informacionet nga institucionet qendrore dhe në mostrat që ne kemi marrë në pacientë Vlorës, pra është identifikuar virusi gripit të derit, i cili, po, në 8 raste, nga 25 raste të cilat janë klasifikuar si raste të trajtuara në reanimacione. Viruset janë identifikuar pra, në pacientë Vlorës nga fillimi janari dhe deri më sot. Moshat janë kryesisht adult, pra, pacientë që shtrojnë në repartin e patologjisë, por dhe në repartin e infektivit. Ka nga ndërtyre që kanë dhe patologji kronike, pra nga pacientët me patologji kronike. Niveli së mundshmërisë është nivel sezonal, pra nuk mund të themi që kemi një së mundshmëri të e dëritur pra krasuar me të indën periut të vitit të kaluar. Virusi gripit të derit është virusi i pandemis, tashmë a ishin virus i zakonshëm, pra që nga periuda kura i shfaq për të parë në vitin 2019 shkaktoi pandemit, ka qenë i pranishëm vit për vit në qarkullim, por njëkohësisht ka qenë i pranishëm dhe në vaksinën, pra që i qarkullon vit për vit. Kjo do të thotë që efektiviteti i vaksinës është shumë i mirë, pra ata persona që aplikojnë vaksinën pa tjetër që mbrojnë nga virusi gripit të derit. Ka ngelur emrin virusi gripit të derit për shkak sepse mutacioni u realizua pikërisht në organizmin e derit, por është virus human. Do me thënë, nuk ka nevojë të vrasim mendjen për derin, ndërkohë që është një virus që qarkullon si gjithë viruset e tjerë, pra nga njeriu te njeriu. Nuk ka lidhje me masa mbi derin. Nuk kemi asnjë rast, do të thënë që nuk kemi vdekshmëri. Të gjithë personat janë trajtuar dhe janë gjendje të mirë.